të bëjmë një eksperiment me sapun, me sot buke. Me sot buke. Okej, po na thuaj njëherë si keni qenë goca, mirë? Jemi sot mirë. Ti a kishe ditë lindjen ti? Po, kishe ditë lindjen, kishe bërë 3 vjeç. 3 vjeç buri Sofia? Po. A u kënaqët? U kënaqët shumë? Erdhën shumë njerëz? Po. Shumë? Jemi sot mirë. O Sofia, mami. Hej. Përshëndetje. Do ta fillojmë tani një eksperimentin, jemi gati. Tu keni sot buke. Sot buke. Te soda bukës, Sofia. Tani, tu do hedhim ilaç enësh. Shikoni? Do hedhim edhe një qik gjyrus ushqimor. Bol, bol, bol. Tani, në fund fare, do hedhim u thullnole dhe do shikojmë se që farë në da. Fryet ajo shkuma. Shikoni. Shikoni që bush. 1, 2, 3. Shikoni, shikoni që bush. Shkuma do nga derdhet. Do derdhet po jo? Hadje, hadje! E shikoni si u fry? E shikoni soda bukës me ilaçin e enve, me ngjyrusin edhe me uthullën e mollës bëri këtë gjën. E do prap! Wow! U derdhu, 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 derdhu! Dhe këj pjata kemi qumësht. Hidhni nga një pik këshu në gjyrusi. Shtype, shtype, mama, Sofia. Shtype. Shpërndaj, Isabel, jo vetëm në një vënd. Jepi, Sofia! Jepi! Hidhni në gjithë pjatën. Bravo, goca. Jo vetëm në një vënd, edhe këtu, mu se leni të bardhë. Ja kështu. E hodhët? Ja. Tani mami këtu ka këtë lugën. Ava! Prit, këtë lugën, majtë qik mamit, do të alym këtu të kjo gota që ka një qik ilaç enësh. Edhe shiko... Po jo, mu se përzi ashtu? Wow! Wow, si për e ngjyra. Lagi aty dhe jepja motrës? Mere, Sofia? Zia. Yeee! Shikoni si lëvizin gjurat vetë. Shikoni. Dhe e për më motrës të mi. Wow. Mami, bëjë më bu. A ju pëlqeu kjo eksperimenti? Wow, prap do të bëj. Prap do tjetër? Një qese me uj, të mbushur me uj, që duhet ta kishim gjitur, po po e mbaj me dorë. Edhe do provojmë të fusim lapsat. Vetë mos na dali uj. Tani ta shikojmë a do bëhet apo jo. Yeee! Shikoni kalamajt! Doj! Sofia! Nuk duhet ta nxjerrësh lapsin kur e fut. Se pastaj del uji. Merë lapsin. Gati. Një sekond. Prit, prit. Sofia, mos e fut, ta fus mami njerë. Atëherë, fusim lapsin kështu. Opa, edhe doli lapsin nga ana tjetër. Shikoni nuk del uji? Tani, kush do t'a fusi? Fute ti, bravo! Bravo, Isabel! Baje, Sofia! Fute, Sofia, të nëmoj babi? Fute, mami! Prit, baje, baje fort! Ska gjë, ska gjë! Mushu, mëzi! Baje, Sofia, lapsë! Ngullë! Fort! E bëm! Bravo! Dhe që konë që nuk delui!
E shikoni! Ose e pëlqyen eksperimentet që bëm sot? Prap do të bëj. Po do gjejmë ca të tjera se për sot kaq kishim. Sofia, të pëlqyen ty mami? A ta vim mami? Mami. Ta vim. Ta vim prap? Po. Unë u kënaqa shumë me juve sot. U kënaqet ju me mua? Po. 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 Do bëjmë një video tjetër nesër. Po. Nëse vini ju pëlqen video jonë, bëni like e subscribe. Bravo! Gjemi në video në për. Po ti, Sofia? Sofia? Shai. Bëni like edhe subscribe. Shai. Yeah. Shisha ka të do shihemi në një video tjetër. Shalu. Pachim. Pachim, pachim. Shifemi në një video tjetër. Oh, kam një tatuash. Wow, për ta shikoj. Gjitha. Wow. Okay. Pachim, pachim, goza, pachim.